Festa shtektarve shkëthyer tashmë në traditë në qytetin e Lezhës. Kësaj feste ju dedikua një mbrëmje veçantë me emigrantës apo ardhur në vendlindje, vizitorve dhe pushuesve të cilët ishin zgjedhur që të ishin në qytetin e Lezhës. Një koncert festiv u organizua me këtë rast nga Bashkia Lezhës. Sheshi Gjergj Kastrioti u mbipopullua, ndërsa në skenë performuan artist lezhjan e të ftuar të ndryshëm. Në natën e shtektarve, për rreth 5 orë me radhë, sheshi kryesor i Lezhës u bë qendër e festimeve. Kjo atmosferë do të vijojë çdo natë deri në datën 25 gusht, duke u dhënë në këtë mënyrë një tjetër dimension neteve verore në qytetin e Lezhës.